and there's the best. Bordi i drejtues e Institutit Smithsonian emëroi zotin Lonnie Bunch si sekretarin e 14 të këtij institucioni, i cili bëhet kështu drejtuesi i parë afrikan-amerikan në historinë 173 vjeçare të tij. Well, my whole career has been about. E gjithë karriera ime ka qenë puna për të bërë që njerëzit të kuptojnë se kultura afrikano-amerikane dhe afrikano-amerikanët janë pjesë thelbësore e asaj që jemi ne si amerikan. Shpresoj që kjo do t'u jap njerëzve një ndjenjë optimizmi dhe do të lejojë njerëzit të thyjnë barrierat dhe me pak krimtari, dedikim ndaj punës dhe pak fat të arrijnë objektivat e tyre. Por ndoshta më shumë se çdo gjë tjetër, shpresoj se kjo do të krijojë një ndjenjë të fuqishme mundësish, ku njerëzit do të kenë besim në vetvete. 66 vjeçari Bunch do të udhëheqë kompleksin më të madh në botë të muzeumeve, arsimit dhe hulumtimeve, duke mbikëqyrur një buxhet vjetor prej 1.5 miliard dollarësh për financimin e 19 muzeumeve, 9 qendrave të vogla hulumtimi dhe kopshtin zoologjik në kryeqytetin amerikan. Emrimi vjen më pak se 3 vjet pas hapjes së Muzeumit Kombëtar të Historisë dhe Kulturës Afrikano-Amerikane. Si drejtori i parë i tij, Zoti Bunch drejtoi përpjekjet 11 vjeçare për mbledhjen e më shumë se 40.000 objekteve para hapjes së muzeumit në Parkun Kombëtar në Washington në vitin 2016. Muzeumi fitoi një popularitet të madh në Washington, duke bërë një nga objektet më tërheqëse me shumë se 4 milion vizitorë gjatë 30 muajve të parë të hapjes. Zoti Bunch do të marrë zyrtarisht postin me 16 qershor.